Mund fungjë edhe një vend të qetë në këtë konferencë gjigande ku janë shumë salla, akoma nuk I kam eksploruar të gjitha, mbi 650 folës, mbi 6000 të ftuar dhe vetëm në zonën e mediave mund gjej pak qetësi. Nuk e di nëse dëgjoni një muzikë në sfond, megjithatë këtu të paktën është vendi më I qetë që kam gjetur në këtë konferencë dhe do ju flas për pjesën e parë që pash në këtë konferencë. Jemi në fundin e botës siç e njohim deri tani. Kjo është tematika e fillimit të konferencës edhe I gjithë konceptit të gjeopolitikës. E nisi Peter Zane, që është një nga analistët më interesantë në botë dhe është një analist I cili merr gjithë faktorët gjeopolitik, demografik, social, ekonomik dhe gjeografik të një vendi, I zbërthen këto, I bashkon dhe ja u jep presidentëve të Amerikës apo të Europës, duke I treguar se çfarë ndodh në situata të ndryshme. Dhe pikërisht ky nisi gjithë konferencën edhe gjithë pjesën gjeopolitike, e cila vazhdoi në shumë takime të tjera. Dhe ajo që mund ta përmbledh nga Peter Zane është që praktikisht bota po mbaron në atë formë që e njohim. Edhe cila është ajo formë që e njohim? Nisën me globalizimin, e cila nisi të ndodhte mbas fundit të luftës së dytë botërore, ku praktikisht Amerika fituesja e luftës së dytë botërore kishte interes që të zhvilloheshe ekonomia në të gjithë botën, sepse ishte ajo që ishte superfuqia e cila fitonte më shumë. Edhe në këtë mënyrë shpërndau anijet edhe vuri në kontroll gjithë detet edhe oqeanet që çdo shtet të mund të bënte një tregti të lirë. Sot këto xhinse që ju shikoni mund të duan të provohen të kalojnë në 10 shtete të ndryshme për të mbritur në Shqipëri. Edhe sikur të montohen në Shqipëri, në ato fasonerit që ne I njohim, sërish kanë kaluar 10 shtete të ndryshme. Ndërkohë, kësaj faze të zhvillimit dhe të ekonomisë është duke I hadhur fundi, sepse tani ekonomia amerikane nuk po përfiton më aq shumë nga ky globalizim dhe ka nisur të mos I interesojë më. Këtu vjen re konflikte të ndryshme që kanë nisur prapë në botë, të cilat e deglobalizojnë botën edhe e bëjnë botën më të mbyllur ose shtetet më të mbyllura tek njëri tjetri. Tani, mënyra se si ky e shpjegon është fenomenale, sepse siç thash merr gjithë elementët gjeografik, social, demografik e të tjera. Dhe elementi I parë është fuqia e Amerikës. Në qoftë se janë disa lloj aeroplan bajce, dhe një që është më e fuqishmja dhe do katër të vogla, të cilën I shpjegoi në prezantimin e vet, si ajo më e fuqishmja ka 12 shtete amerikane. Ndërkohë asnjë shtet tjetër. Praktikisht për të dominuar detet, Amerika është 8 herë më e fortë se e gjithë bota e marrë bashkë. Por sërish nuk I kontrollon dot gjitha detet sepse duhen qindra anije të vogla të cilat janë gjithandej. Prandaj tani kjo I ka ardhur fundit dhe shikojmë në ngushticën e Jemenit që ka nisur konflikte dhe anijet ka nisur të ndrojnë drejtim duke e zgjatur me 20 ditë kohën e dorëzimit të një produkti. Kjo bën që kompanitë dhe shtetet të nisin të mendojnë të prodhojnë gjërat brenda. Kjo do e ndryshojë totalisht botën, por nuk është I vetmi faktor. Faktor tjetër, shumë domethënës, është demografia. Demografia e botës nga një periudhë në fermerët kur shumica e shtetit ishte në fshatra, si Shqipëria para 20 viteve, ashtu edhe Amerika para 50 viteve dhe gjithë Europa para 100 viteve, në fshat fëmijët ishin një forcë punëtore shumë e mirë, kështu që sa më shumë fëmijë, aq më mirë ishte, edhe kjo ishte mënyra se si ne jetonim. Duke kaluar njerëzit nëpër qytete, duke nisur nga Kina që vuri politikën e një fëmije me një familje, qyteti nuk e shikonte më fëmijën si një forcë punëtore, por si një barë. Edhe nisën të mos lindin më aq shumë fëmijë nëpër familjet tona. Kjo tani mbas 20 viteve që porritet brezi dhe mbas 30 viteve ose 40 viteve në vende të tjera si Europa dhe Kina, ka sjell një deformim të tregut ku ka më shumë pensionistë dhe fuqi jo punëtore, sesa fuqi punëtore siç ishin fëmijët dhe të rinjtë më përpara. Kjo e degradon gjithë ekonominë e një vendi dhe më e cënuara nga këto është Kina me Gjermaninë. Praktikisht Gjermania vetëm nga kjo demografi është e predispozuar të mos jetë në superfuqia e Europës në mënyrë absolute. Në vitet e ardhshme që tani e kemi parë, ajo do të mbarojë së qëni superfuqia e Europës,
Franca me Polonin do të nisin të bëhen këto superfuqi, të cilat kanë një demografi që ja u lejon këtë gjë. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për asnjëri individ që bën ndonjë gjë, siç ne mendojmë në Shqipëri që gjithçka varet nga një njeri apo nga një parti, por varet nga një ekonomi dhe një shteti tër i cili është i lidhur me këto element. Në këtë kontekst, Europa shfaqet në situatën më komplekse, sepse përveç se ka demografi që po i vjen fundi që tani e ka nisur ta kuptoj këtë gjë, është e përballur me shumë sfida. Ka nga njëra anë një Rusi e cila u kuptua që ka një tufë me njerëz që thjesht luftojnë, ushtria e saj nuk ishte produktive me dështimin e pushtimit të Ukrainës në aq pak kohë, dhe jemi mund në Poloni ku pothuajse të gjitha event, të gjitha fjalimet, të paktën në ato skenat që kam parë unë, se janë 10 skena të ndryshme, kanë folur për këtë element, Ukrainën dhe Rusinë. Dhe Europa do jetë e para që do ndryshoj edhe do duhet të përshtatet me këtë botë të re. Elementi tjetër ndikues është agrokultura. Dhe në agrokulturën, sërish Peter i shpjegon në detaje këto element, por pjesa më e rëndësishme është që për të prodhuar ushqimet që ne duam, prapë jemi të lidhur me shumë element, si që janë potasiumi, i cili është një element, ku Amerika është e varur shumë nga Rusia dhe Bielorusia dhe Kanadaja, dhe i duhet të blej, sepse këto janë të vetmit eksportues të kësaj lënde, dhe pa këtë lëndë nuk mundet të prodhohen dot gruri edhe misri në atë nivel që janë të nevojshme me zhvillimin e ekonomisë sot. Elementi tjetër që është ndikues është manufacturing, ose prodhimi i elementëve të ndryshëm. Ne jemi mësuar në këtë botën globale ku për shembull një iPhone i duhet kaloj 400 kompani të ndryshme për ta prodhuar iPhone-in, të cilat ndodhen në shtete të ndryshme nga Amerika, në Afrikë, në Azi, në Europë. Kjo lloj kompleksiteti në prodhimin e këtyre elementëve do jetë thjesht i pamundur në të ardhmen. Nuk i dihet edhe sa vite do të zgjas kjo lloj prodhimi që iPhone-it kaloi në 400 fabrika të ndryshme për të prodhuar në fund si produkt final të cilin ne e përdorim, sepse me deglobalizimin do jetë e pamundur që kjo të funksionojë. Dhe e fundit është pjesa e armëve. Polonia, në të cilën jemi në këtë event, është ka porositur armë në Korenë e Jugut, aq shumë sa mundet të bëhet më e fuqishme se Franca, Anglia dhe pothuajse të gjitha shtetet e tjera, me sa kuptova. Në herën e fundit që kjo ndodhi, Polonia shkoi në Rusi për ta pushtuar, gjë që nuk do ndodh më. Por, sërish, do të tregoj që kjo do ndryshoj totalisht në të ardhmen dhe nuk do jetë më superfuqia. Gjermania është ajo që cila ka humbur që tani shansin për të qenë superfuqia, nuk do jetë më superfuqia e Europës. Polonia me Francën do jenë ato që do marrin kontrollin e Europës dhe nuk i dihet se çfarë do ndodhë, sepse asnjëherë njerëzimi nuk e ka kaluar këtë proces, i cili do kaloj si shumë procese të tjera dhe shumë ndryshime të tjera, por një gjë është e sigurt që ndryshimi ka nisur dhe të gjithë në Poloni në 2024 në një nga konferencat më të mëdha të Europës qendrore dhe lindore po flasin për këtë gjë. Jam i impresionuar se sa jo pozitiv janë në kontekstin e Europës, por nga ana tjetër Shqipëria mendoj se këtu ka një mundësi, sepse praktikisht ne jemi të fundit edhe nuk kemi çfarë humbasim edhe si shkojmë më shumë dhe kemi vetëm për mundësi për të rritur edhe për të kapur një oportunitet në këtë kaos që tashmë e ka mbërthyer botën dhe që akoma nuk dihet se cila është zgjidhja.